Nga morta, produktet serbe mund të hynë përmes pikës kufitore në Mirdor. Mirë po në hyrje të tyre, do të ketë kontrole të shtuara dhe detajuara nga dogana e Kosovës. Ky ndryshim nga Ministria Punëve të Brendshme erdhi pas kërkesave të ndërkombëtarëve për largim të kësaj mase të ndalimit. Por kryeministri i Kosovës Albin Kurti thotë se kjo masë është derisa të vinë skanerët. Republika e Kosovës e ka ndruar masën e sigurisë nga kufizimi te kontrolli i shtuar. Derisa të na vinë skanerët. Në momentin kur të na vinë skanerët, atëherë ata vendosin të gjitha pikat kufitore. Ka dallim të madh midis tazëm kur vinë farërat e ndryshme që duhen për një fermë të shpezve dhe ato farëra në një maune shumë kollaj kontrollohen sa ka armë dhe municion. Mirë po kur janë produktet e gatshme në kuti të vogla, kjo është shumë më vështirë. Nuk mund t'i hapësh të gjitha kutitë, prandaj kemi kërkuar në skaner. Kurti thotë se për ndërrimin e kësaj mase kam folur edhe me faktorin ndërkombëtar dhe e njëjta është e mjaftueshme për proceset që vijnë ditëve në vijim. Ne besojmë që ndryshimi i masës që e bëjmë është më së mjaftueshëm që pas nesër në Sefta dhe të hënën në proces të Berlinit të kemi sukses të plotë. E të hënën, shefi ekzekutivit foli edhe për rrugën e dialogut në mes Kosovës dhe Serbisë. Edhe këtëherë, Kurti bëri thirrje për nënshkrim të marrëveshjes. Interesi i Beogradit është të flitet për dialog pa u folur për marrëveshje. Interesi i Beogradit është të thuhet që duhet ta kemi një marrëveshje të ardhmen në mënyrë që të mos harrohet ajo nga e kaluara. Pra, një vit e gjysmë ne kemi për marrëveshje. Ajo është fare insistoi unë, është nënshkruar ajo. Gjatë vizitës së fundit në Kosovë, i dërguari gjerman për Ballkanin Perëndimor Manuel Sarrazin ka paralajmëruar se Kosova mund të përballet me kërkesa për përjashtim nga marrëveshja tregtisë së lirë të Evropës Qendrore CEFTA dhe masa të tjera ndëshkuese, nëse vazhdon të mbajë ndalimin e importit të produkteve serbe.